Vatra e zjarit në mbyllin me pisha në pishporo në firë vion të jetë ende aktive dhe pas 3 ditve betej me flakët. Si pas shefit të shërbimit zjarfikës të bashkisë firë, Zia Hyka, përgjatë gjithë natës në teren ka qëndruar në gëdishmëri një efektiv i plot zjarfikësish për të mos lejuar për hapje në flakës drejt zonës së banuar. Ndërkohë që mëngjesin e kësaj të premte e pranë vatrës së zjarrit ndodhen edhe 4 mjete zjarfikse, forca mbështetëse të bashkisë dhe 40 efektiv të ushtrisë për të neutralizuar perimetrin e zjarrit. Ndërkohë, gjatorëve të vona të mbrëmjes është riaktivizuar edhe një vatër zjarri në Darzez, e cila është shuar falë ndërhyrjes së shpejtë të shërbimeve. Zjarri u riaktivizua mes ditën e smërkurës dhe vijon të jetë aktiv dhe i favorizuar nga era e fortë. Flakët kanë përfshirë një sipërfaqe të konsiderueshme në zonën e mbrojtur të pyllëzuar me pisha. Ndërkohë, gjatë 2 ditëve betejë me flakët është kërkuar vazhdimisht ndërhyrje nga ajri, por nuk është realizuar deri më tani.